Në qendrën polivalente Fethi-Rugjit të Sarandës u zhvilluar në kuadër të festave të fundvitit aktiviteti tradicional ku të pranishëm kanë qenë edhe përfaqësues të bashkisë së këtij qyteti. Të moshuarit kanë festuar një ditë ndryshe në prezencën e këngës dhe drekës veçantë, të shtruar posaçërisht për ta. Vetëkryetaria e bashkisë Floriana Koka është prehur se vlerësimi për të moshuarit duhet të jetë maksimal dhe jo vetëm në këtë ditë festash. Dua t'ju uroj me zemër sot të keni çdo ditë të vitit të ardhshëm të bardhë, me shëndet, me gëzime të mbushura, me familjarët tuaj pranë edhe me ne që ju duam afër. Ta gëzoni këtë fest sot, gëzuar vitin e ri, t'ia kaloni gëzuar familjet tuaja. Faleminderit që më ndjekni sot dhe që kaloni kaq mirë. Nga ana tjetër, drejtues dhe të moshuar janë shprehur të kënaqur me aktivitetin të organizuar në prag festash për këtë shtresë shoqërore. Dua t'ju uroj gëzuar festat e fundvitit. Sot në datën 28 në të gjithë Shqipërinë, në të gjitha qendrat e përkujdesit social, Ministria Mirëqenie Sociale organizon pikërisht në moton festa Duan Dashuri, aktivitete të ndryshme ku synohet festat, festimi, dashuri, përkujdesje, përfshirje në jetën sociale dhe komunitare. Është një shtëpi shumë e këndshme, shumë e gëzuar për neve, sepse kalojmë minutat e fundit që në kanë gjerë nga jeta jonë. Falenderojmë nga zemra kryetaren e bashkisë, zonjën Floriana Koka, që mundësoj këta aktivitet kaq të mrekullueshëm ditën e sotme për mbylljen e vitit të ri dhe pritjen e vitit tjetër që vjen më mbrapa 2017. Falenderojmë kolektivin edhe personelin që punojnë me kaq përkushtrim këtu sa nuk tregohet. Ata dhe ato zhodit në e japin dashuri nga dashuri e tyre. Nuk kemi pasu maksim, ne hem përgjigju për gjitha gjera që kemi dëshiruar neve. Përsa ka kemi dëshiruar, nuk kemi pas pengese dhe asë një drejtim. Kemi pasu vetëm tëra pozitive për njësë moshe tretë. Gëzuar vitin 2017 me suksese, me një Shqipëri të lirë dhe të mirë ashtu si e duam. Në dha 6.000 lekë të reja, faleminderit shumë, dhe kështu në konsiderat e kanë me ndoj dhe për të shtuan qikpesionin dhe për të gjitha këto që bëjnë, shumë faleminderit.